nuk po ikim 100 vjetore të krijimit të shtetit shqiptar. Jan fytyrat e njohura, të cilat kanë lënë gjurmë në histori. Periudhat e jetesës së artistëve, politikanëve, sportistëve shtrihen në shumë dekada të ndryshme historie. Zgjedhja ishte vetë artistit. Këto e 100 piktura, ku ngërthejen portrete, ndodhin, ngjarje, elemente nga arkitektura, nga kulture, kombi, shqiptarë, dhe 100 piktura. Këto punime të vogla, me një dominim të ngjyrës e kuqe, derisa në prapavi, thuaj se diçka ka mbetur pa u thënë, fshehin diçka. Do ta shihni më vonë. Por gjithçka kishte filluar nga ky punim i 100 portreteve të nënës Terezë, duke krijuar një tërësi të tillë. Ne kemi 200 vjetore i nënë Terezës edhe i pavarësisë. Mu vinë mirë që këta 200 vjetore që kombi mburët, pata fatin unë t'i realizoj. Një mozaik i tillë pikturash është krijuar për nder të 100 vjetorit të lindjes së nën Terezës. Nga aty lindi një ide tjetër. Ideja ime ka qenë ashtu siç e realizova 100 vjetorin e nën Terezës, edhe ideja ime është që edhe 100 vjetorin unë të punoj një vit pa ndërprerje, ndërsa publiku ta ndërton për gjysmëmorë. Studentët, publiku i merr pikturat nga muri edhe i vendon me numër të caktuar në këtë pano të madhe edhe krijohet imazhi i 100 vjetorit. Nën punimet e fytyrave gjendet edhe një ekspozitë tjetër. Një punë tjetër e artistit Miftari. Numër për numër, punimet hiqen nga një mur, duke krijuar një të vetëm. Skënderbeun në kal. Ekspozita e Miftar Mehmetit është e hapur në Muzeun e Kosovës.